Që prej tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019, frangazulli bashkë me bashkëshorten e tij nga Dajqi Lezhës nuk jetojnë në banesën e tyre. Rreziku që paraqet shtëpia nga dëmtimet që ka pësuar, ka detyruar çiftin e të moshuarve që të largohen nga aty dhe të strehohen tek vajza tyre. Banesa në fjalë është verifikuar dhe shkalla dëmtimit është përcaktuar DS2 për rikonstruksion, por krye familjari Frank Gazulli kërkon rivlerësim të shtëpisë me pretendimin se paratë që ka marrë nuk janë as pak të mjaftueshme për riparimin e dëmeve të shkaktuara nga tërmeti. Mu asilloj vlerësimit inxhinierat që i kam bërë me armë për dhuni, s'ma kanë thonë i fjalë eksakt se çka ka, s'te ka, veç kanë ardhë, e kanë hik. Punë sekondësh për shijem kanë gjetë situ, në plasmas. A kupton apo jo? Me kravat e me gru, kupton. Ndërsa lekun këta e kanë qenë ku kanë dashur vetë. Por nuk mund të mohoj dy inxhinierët e bashkisë që kur kanë ardhur herës fundit, ata e ke parasysh ma kanë zirë çatin të rrezikshme të pabanueshme. Unë s'kërkoj lek mor zotni, unë kërkoj si gjithë tjerët nëse ka mundësi, me që jam njeri i vetëm, jam i pafuqishëm, jam i smur vetë, jam gruaja, s'kam mundësi fizike, unë për lek kam nevojë. Po ata lek nuk i duan, du vetëm bë. Kam marr 2 milionë e gjys lek. Pra ju thu se nuk ka vlerësuar si duhet? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Absolutisht jo. 2 javë mbas i ka ik, ja tërmeti mbas i smerdhi kush nga 26 ndori këtej, u s'kam jetu më mend. Në rast kam marr, kam ndaj 20 minuta gjysore dhe tu ndaj tu nxejm në shpërt që ti, mbrava tavanin kry. Unë nga shteti kërkoj zotni rivlerësim. Edhe të bëjnë qatin, në qose shteti, bin inxhiniera, ma japin inxhinierët me përgjithësi, si kjo shtëpi është e banueshme, unë futem mend. Në qose inxhinierët smalshin me shkrim, siç ka thënë kryeministri, atëherë kërkoj ndihmën e tyre. Këto lek ja dorëzoj kur të vinë inxhinierët që ja kam kërkuar bashkisë, ja kam kërkuar ministrit të ndërtimit, ja kam kërkuar të bëjnë një rivlerësim. Në qose atë inxhiniera vin edhe mua më thonë, kupton apo si shtëpi është e banueshme, unë edhe këta lek ja kthej si do. Frank Gazulli thot se shqetësimin e tij e ka bërë prezent tek institucionet vendore dhe qendrore, por pa mundur që të gjejë zgjidhje.